Një zonë që gjithmonë ka qenë gjelbërt, me prezencë pemësh dhe shkuresh të ndryshme. Rreth rrotullimi në urën e Dalanit gjithmonë dallohej për gjelbërimin e zonës. Por pamjet e marra mes ditën e së shtunës tregojnë zonën pa gjelbërim. Masivi i shkureve nuk ekziston më. Pamjet tregojnë se materiale ndërtimi janë vendosur në shesh. Disa masive bloqesh dhe çakull duken të hedhura shkujdesur. Krijimi i një hapësire të tillë të bën të mendosh se po hapet një shesh ndërtimi, se çfarë do të ndërtohet në zonë mbetet për tu parë. Ajo që është faktike është që zona rreth urës së Dajlanit ka humbur vegetacionin e saj të dikurshëm.